Haydi. Loredana Zefi in her song Fol Shqip. Hey. Loredana e fitove Bastin. Faleminderit shumë që më fute sot. Nuk e prita prej teje, por jam djalë që po, amo jam djalë që e mbaj fjalën. Do ishë Mario Valti. Loredana. Frek mirësi. Do ishë my Google Translate, marrësh pulaj. Translate. Pak pak. E diçka na ka bën, më ka puthën në faqe. Më fute me e bogët puna. Spedisha. Ja spedisha, normal spedisha. Loredana, faleminderit që je në show në Fol Shqip. Kam dëshirë. Mario, kein Problem, Thema nicht zu meiner, oder? Stört dich nicht, wenn du wenn wir da sind. Nein, ich hänge da, das ist perfekt. Habuni pak me chance ikam mos sofa të mbaja. Habuni pak. Po çaf më kon ofën mirë. Po vallai po dita se ke të shku, besëm ke të shku. Ke të hik veç erdhe ti ndryshe menja. Also, Loredana e lindur në Lucern në vitin 1995. Me të parin të nëntin, a? Jetoj, thot, në Lucern, jam në Kosovë e Ferizajt. Loredana, të lutem, më tërgo pak, që është kjo shkolla kryesore dhe puna zyrtare? Dhe pse ka sekret këto tekste që i bon? Shkolla është e nasi gjithë, që dush me bo të rinë klasën e nëntë. Po të rgojmë pak se po mi ledzën këtë pyjtjet. Se kom bo me qef, pak si me zartë e kom shty, po këtu në Zvicër e kini farosti, që edhe që do me ndërpri shkollën, munohen me të orë dhofer, me thonë munohë, nuk plojnë. Ta mon qëtin pak si me zërë me kryter i glosën e nonë. Ma ndej se kom pos probleme punu, se i kom pos gjithë ofër familjen që kam pos firma, eksan e tira, që kom mujtë pak mjë afru me ta. Ma ndej ju mirë si gjithmon pak me muzikë, kom bo tik se pos s'kom bo për nëjë njëtë njëfëshëm. Loredana, në Instagram i ke 130.000 followers, a si ja rrite? Ta që kam ush 140. Mos t'ja fut këtë. E kum pa parës. 140.000 followers, a si ja rrite këto? Si i ke rritur këto? Ja ka... se kum qilë, se kam edhe matin, ashtë që një vjetë. Që një vjetë i ke bëjë 140.000? Po. Unë prej sonde japë dërheqe prej Instagramit, se t'u dalë përgjë dhe javë në televizion, e me nëzirë shkreti i kam bëjë 4.000. Me nëzi i kom po 4.000 me shoshnibile t'u i lip. Po t'i po fol shumë. He? Po fol shumë. Po foli shumë dhe s'po ma bëjnë follow. S'po je shumë interesant. Se jam interesant. Ja, s'jam, jam. Nuk jam interesant. Se zdi këshu me mytë mizan këshu. Që gjonës? A, për shetë që pedishe propse. Se po m'pyt. E, di unë sepse, po më të regot lutëm cila ka qenë videoja parë që ke hedhë në Instagram që ti fillove të marrë shka shumë ndjekës. E, kom shti pak si pahiri. U ka një kongë e francesve, po Habibi thire. Habibi e francesve? Po, që aty e këmë imitu pak bitjen me veti, të nga vendeje këmë pësu, të nga që aty e ka pas një pak si shumë arrit, të nga pri që aty e këmë lonë, një këmë lonë pak njerës me video, asë një me kësisane. Me kësisane, me kësisane. Ja, Lori, kur futësh live në Instagram, merë shumë komplimente. Por merë edhe shumë ofendime. Po. Qëfar mendimi kje për këta tipat? Ofendimet është një sens që shumit atojnë di qëshmi a këty, ose kësi sana, onë për vetis di se për mu nuk janë të kuptushme. Se onë e nështat që si më konë njëri vetë që ja ka shkru dikuna një sens keqave dhe mënyrën që nuk dohet, s'ko mujtë kur mi kuptu. Po ka posë roste që për ime u kanë prejkë, që këmë thonë... Cili rast ka qenë që t'ka prejkë? Pytja shumë që mbojët është aji katolika, aji muslimane. Dëbojnë në Instagram pytje? Êshtë isha live, e kisha aja kryqin e najsen që i kalëzën si qëfar fije ka mone. Ka prejkë se menimi jam është që kur të vetë na i mosh pak ma të vjetër o pak ma ndryshe për mu, po mosha u kanë gjithmonë për ishtë 16 vjetë e 20 vjetë. Ma shumë po kupto me vishë si njerëzorë edhe fia nuk ka të bëjme me kur gjajet. Se njeri se bon fia, na vëndi qysh. Fia e bon, e ki fia në tonë, po njerë për dushmu ka njeri për me kuptu fia. Kështu që one, kumë posë gjithmonë respekt se kumë thoni na një këmë që i kina hek pak si shumë. Edhe s'ka të bëjme a i nga katolika musliman. Jena shqiptarë, shumë e vërdet, kjo meritoni big up.
Loredana, të lutem na trego pak a ke lujt ndonjëherë me gramozin? E kam person shumë të ofër. Është person që Pyetja e parë Loredana, të lutem, a ke lujt ndonjëherë me gramozin? Është njëri që respektoj shumë. Po është nashta djali Hallës. Djali Hallës kim muzikë. Spedi sakt, po diçka në familje e kam. Po diçka në familje. Domethënë shkonin në pushime bashkë dhe vili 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 kili mili. Okej, okay, tip top. Loredana, a ke lujt ndonjëherë me gramozin? Çfarë lojt me? Cilë mënyrë po mënon me? Futboll. Gramozi është skuadra e Ersekës në Shqipëri. Jo. S'ke lujt asnjëherë. Po të kishe lujt, a kishe preferuar me qenë portier apo sulmues? Asnjënën. Asnjënën. Na trego si e njohur me muzikun. Se di. Du ta dish. Familje ka. Si e njohur hera parë me muzikun? A i ke shkruar ti e para, atë ka shkruar e të muziku i pari? Se di, ma së njoni kina arru. Në ashtë ta më ka shkruaj, në ashtë ta i këmë shkruaj në onë, nuk dijen. Sinqerisht? Se di. Harru, mina shumë. Jo, s'ke harru, Loredana. Më trego, i ke shkruaj ti apo të ka shkruaj ti? I ke shkruaj ti pra. Atëher i ka shkruaj Loredana. Ma mire, në më shto. Si dhe ku, po ti i ke shkruaj ti, di, ose më ka thonë muziku, vetë. Më ka thonë vetë, më ka shkruaj ti dhe më ka lutë, bile, s'ta. Se di. Si dhe ku ka qenë takimi i parë, Loredana, me djalin e Hallës, muzik? Në Ferizaj. Në Ferizaj? Shtetin tonë. Kam dëgjuar se secili me djalin e Hallës, muzikun, secili ka paguar kafen e vetë. Është vërtet apo jo? Në fakt, unë e këm pagu kafen. Ti ke pagu? Takimin e parë. Së më ka lënë, se e këm di që s'ka me lënë kur me pagu atë kafe, po i këm shku pak si më shëftë. Ti ke pagu kafen? Ta shi asë sot ekipi me e. Loredan, shi. Aaa. E di, e di. Edhe ty ta kumë pagu. Edhe mu ma ke pagu, po unë se kam plan me ma përmen. Qeku i ki, pare, i kam qëtu, i kam bo gati. Si mboj qëtu. Se o të thashe kam haru kuletën në makinë. Edhe qëta që pas ka haru. E kam haru kuletën në makinë dhe ma pagu i di kafen, po ma vonë dhe t'ja parë tu e kam bo gati me vete. Shqiptari, ta shti. Shqiptari, ta, ha. Lori, a ke pas nga cmime nga repera tjirë përveç muzikut? Në Instagram fjalla ose live ose? Po, pas. Ke pas? Ko pas. Nga këta që njifën fjalla? Jo, bash, njofshëm, po kom pas. Ke pas. Ko nga gjelozia nga djali Hallës muzik? A është kënduar për ty apo jo? Jo. Jo. Si jam gjeloze, asaj së është gjeloz, më duket me femnen. E vetë nëse ka femën. Të kon nga gjelozia muziku edhe ai bën kështu. Ose s'di si është një stil. Si është bërë ky stili, bëj pak lutem. Ha, bravo. E ke kopjuar ti muzikun apo muziku ty? Asnjëni. Nga erdhi ai stil kështu? Bashkë kena pas pak. Bashkë keni ide u? Nashta. Nashta ai më shumë. E lomja pa ti kë më shumë. Okej. Okay. Nëse te harmonia fetare jeni në rregull të dy, s'keni probleme sepse ne shqiptarë shquhemi për harmoni. Sa përqind të duan njerëzit dhe sa përqind nuk të duan njerëzit në përgjithësi, Loredan? S'kam shumë njerëz që më komentojnë kaq. Unë jam asaj përgjithësi, jo vetëm Instagram, por në përgjithësi. Nuk më bjen sy se unë kur të shoh që më ka bë dikush ndaj koment, balidhesh që ja futi blok. Kështë që s'po mbjen sy, ta shtë mos fëshota, shtë as... Në përgjësi jashtë Instagramit, se din, a dojnë më shumë apo të urejnë më shumë? Më shumë, në ashti që më dojnë. Nërsa dojnë më shumë. Okej, me 7 vëlezërit, patë 7 vëlezër, si i ke raportet? Shumë mirë. Shumë mirë. Nusja e muzik. Nusja e muzikut. A do jetoj me virin, apo vetëm me virin, apo vetëm me burin? Nuk jam nusja muzikët, po që kishë ndodhë që kej rast, kisha jetu me prind e burrit, së është problem si mësu në me një familjet madhe. Si e kanë emrin prind e djalit Hallës? Dhe më thonë Halla me burrin e vetë? Se di. A do t'jetoj në Kosovë me burrin apo në Zvicër me burrin? Nuk e di ka ka me marë burri, kështë që se di, në Kosovë, në Zvicër, në Amerikë, nuk i di e tjetës. Nusja e muzik, a është gjeloze pasi burin e saj e duan shumë femra? Nuk jam
nusja muzikot. Po ti shkon, burri jam, këngëtori jo, isha knaq. Isha knaq. Nusja e muzik, qëfar kerri vozit, makine vozit? Mario, që ldiku nga në moment? Gatë problemi. Ah, përbënjë. Krejt ka pak. Krejt ka pak. Po kam nevoj njerë me blikerë, se bikon vlaznin, jam e rjanjonit, ja titrit. Ose ka dyta, që në Shqiptarët ka dy për mojnë. Ja, ka një, ka një shpak si shumë. Nusja e muzik, sa kohë humbër në telefon? Një pjesë e jamën që heq nuk e du. Një pjesë e jutë e shesëton? Te premë është. Nusja e muzik, a ja u këthen mesajin gjithë fansave që i shkujnë, apo ja u lënësim? Nuk jam nusja muzikit se arruva me tonë dhe maheret. Ska problem? Po... Gjallë halë? Gati heq. Gati heq si ja u këthen? Nusja e muzik, sa e dashuruar, sa përqind është e dashuruar me burrin e saj? Nuk jam nusja muzikot. S'më i më konit se di, si jam e dashuru me momentalisht. Si e dashuru me momentalisht? Ja. Nusja e muzik, a ja dërzon rrogën në fund mujt burrit vetë? Nuk jam nusja, shkoj zoni, apo që... Ska problem, se për parë, kura puna parë e së shterët zoni. Që të fillimin, që më në shlargoj e pak, po nuk jam nusja muzikot. Ma mërë menja që kishmi gjithë një farë tripi, nështë ta gjysëmi, a dhonë gjysëmi në bitesha. Nusja e muzik, a i ndron robat me burin e vetë, veshën herë një unë i herë tjidri, apo jo? Do më thonë, me veshët njëtat roba, ti të muzikut a i tuat. Nuk jam nusja muzikit, po ka pas rase që me ta, me djali në alës. Po, me djali në alës. Në fakt, për bje djali dojës, se ajo në kohë, jo s'vedi, nëse. Ja, djali halë i bjen. I ndraj ka njerë, ju ajtë mi e të së një bonë, se i kom shumë të voglë, as i bojnë, është pak i trash, po në ka njerë i amarë, ka një ma i si ashtë duki. Sa mirë e di masat djali të halës, në i trash, e? E? A e bën burin gruja milioner? Për mund që e ka bo gruja burin milionerën e kam respekt. Se në mësu në femë në gjithë me në nejtë burat gati. E bën milioner në qofë se burin është miljarder. Ama. Nusja e muzik, a ja ka hek followin ndë njëherë burit saj? Asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Të më thonë, followin është në të? Si jam shumë. Jo, followin më duke të seshtë ma, po me hek followin sa nuk heki. E mboj më rrë. Burit saja, e ka hek nusja në herë followin, apo jo? A burit? Po pra, muzikut. Nusja e muzikut. E ka hek djalit halës në herë followin? Jo, unë asë njerë. Do shikojmë, fansat të regojnë. Nusja e muzik, cilën këngë pëlqen më shumë ti të burit vetë? Koks. Koks? Koks. Kuks? Kuks. Oke. Me di kile kush, ale i mojnë... Më ndohë se më shave, kur më thaj kuks. Nusja e muzik, qka i pëlqen dhe qka i pëngon më shumë ti tek djali halës muzik? Nuk jam nusja muzikot. Pëlqen që është shumë njëri drejt, është njëri shumë happy, happy boy, shti me kishë shumë, është djali mirë, është djallë familjarë që është rëndësia ma e madhe edhe është i respektu shumë maksimum. E njofë personalisht është e vërtet kjo. Qëtë pëngon më shumë? Priton. Priton? Shumë. Priton. Priton. Nusja e muzik, a e donë më shumë burin prej fames apo sepse është vërtet djali mirë? Nuk jam nusja muzikot, po... Së ma mërë menja që më nëshme dishtë dikon për famë. Për famë. Nusja e muzik, për cilën arsye do ishte ndarë me burin e vetë? Nuk jam nusja e muzikot. Se di. Se di në arsyen? Jo. Nusja e muzik, a është punëtore, pra e bënë gjitha punë të shpisë, a gatuan? Nuk jam nusja e muzikot, se më lodhe. Nusja e muzik? Nuk jam. Së më kapështë më gatuan ty unë. Më të folë për nusën e muzikot. Shpërdi me kone pas ke posë. Unë jam të volë me nukë, jam të pyë ty për nusën e muzikut. Po se më të thonë ty që je nusëja ti. Unë po të pyës ty për nusën e muzikut.
Se di, valoj. Punë të shtëpi si bën kanë jashtë. I bën kanë jashtë. Sapo më gatuan atin. Jo. Nuk din më gatuan. Jo. Nusja e muzikut. Sa fëmijë ka dëshirë me pas? Shumë. Minimum 5, kam thënë. Minimum 5. Bravo. Nusja e muzikut. Arrin në shtëpi me fëmijët e vet apo do shkoj gjithmonë mbas burrit në evente dhe festivale? Nuk jam nusja muzikut, po s'ma merr mendja që kisha lënë fëmijët vet. Kështu që në shtëpi. Ej, muzik nuk ke gabu, ha? Ke gjeti vajzë mirë më duket, se kam për ty, ha? Ja, po flasë për atë tjetën që ka me pas nuse. Okay. Nusja muzik, a e lexon nëse mëset në Instagram dhe në Facebook të burrit saj, pra ja merë telefonin mja kontrolua, po jo? Nuk jam nusja muzikot, po s'ma merë menja që ajo është asë tipi, asë nusin se ko që ashtu më duket, që ko nuse, po s'ma merë menja që kontroluane me zveti. Okej, okay. Nusja muzikot, a e pret musafirë si pas traditës shqiptare? Nuk jam nusja muzikot, s'm kalo halo të risot. Me prit dikon. Dikon, ta mëna se shqiptarski. Nusja muzikot, a e bën buken gati burit vetë çdo ditë, buken gati? Nuk jam nusja muzikot. A im duket hama shumë jashtë. Han jashtë? Duket. Ashtu, e? Po. Se din ti në fakt. Ja. Nusja muzikut, a flenë në shtrat apo në mbryll? Nuk jam nusja muzikut, në shpe. Te babi edhe noni. Nusja muzikut, a pinë cigare dhe alkohol? Si jam nusja muzikut, alkoholin asë njerë nuk e kom pi edhe s'ko me pi, cigaren e qoj maksimum. E qoj maksimum. Nusja muzikut, a ndimon në njerë muzikut për tekstet e kongëve? Edhe mu pasko nusja muzikës më mërë mene që a i ka nevoj me një mudikosh, se është shumë a i furcën. Nusja muzikut, si pas të shëthemeve në Instagram, që më kanë ardhë me miliona, jo, me miliona më strajnë, se u s'kam veç 4.000 frenca kam, është ndarë nga buri i saj. A është e vërtet apo jo? Si na kom bashkë dhe s'kina mu dokor. Gazetat shkruin, shumë kanë shkru gazetat dhe gjitha portale për ty që je lidhur me një turk. Me një djalë që del shpesh në Instagram, se di qa me mi jekër më duket. Je ndarë nga buri që po flasim dhe ma s'pjo ka pak të punën të lutëm me turkun. Kush është ky turku? Edhe turku ma tregoj, kush është ai djali që e mban gjithmonë me vete? Ja i djali me kapelat. Ai turku është një shok i jami, që respektoj shumë, bën muzikë edhe ai, në Gjermani, gjermanski, po me to s'kom kur gjo është thjesht, gjithë e respektit, shok, ta mon e kam. Vetëm shok, nuk ka, jo në thashe theme këto që i shkujnë portalet dhe gazetat, e? Shok i jami. Djali aty kush është? Ai është... Djali vllavit. Djali vllavit? Po. Më runë pak, së më lekar ka me dollë vetë. Dhe kje si tip bodyguardje, dhe më thonë. Okej, hiq një dyshimet, la, e është djali vllavët, edhe pse duket pak shëve si gangsta, po djali vllavët ka. Në Katun është tradit, kur martohet një nuse, me e marë legenin mramje, dhe mja u la komt. Prinë. Aja u kishe la komt Getinjos, kunatit tonë. Se kam ku në tash... Në qofse? Qofse? Po, pse jo. Ato e kam shokët mirë, është shumë djali mirë. Bukur, në Instagram sa e të shofim në foto, je me muzikun, ose je tupi cigare. A kishe lonë më përpara cigaren, më lehtë, apo muzikun? Cila është më lehtë me lonë? Asë një anë. Në mes muzikut dhe Getinjus, cilit pëlqen më shumë? Gzimnika apo Nikol Nikprella? Asnjoni. Asnjoni ata dy, eh? Po supozojmë që Getinjo do martohet, Lori. Po. Edhe nusja Getinjus është Dafina Zeqiri ose Era Istrefi. Cilën do preferoje ta kishe kunat? Asnjoni. Asnjonim? Ja. Ne e dim se reperi yti preferum është Unikatil. A është apo jo? Në Shqiptari, po. Në Shqiptari, po. Nëse kishe pas mundësi me bo një duet ose një kong, a do kishe zgjedh me bo me muzik apo me Unikatilin? Mas njonin. Mas njonin? Cilin e do mas shumë ti si, muzik, si këngë të rëper? Unikatilin apo muzikun? Që e respektoj mas shumë ti nga zemra që shtumin e është muzi. Muziko. Muziku? Po. Atëherë, ne kemi parë që ti edhe kërcen, po edhe këndon bugur.
Të dyja I bon. Me disha. Jo, ne edhim. A ka mundësi I të lutëm, Loredana, me në adhon pakat shien tonë dhe të shofim ne, se këta shikusit këtu në studion tonë, kanë ardhur ekstra me të pa ty se si kërcen, se nga Instagrami po na duke shumë largë. Spedia keni DJ që atë? E kom I DJ si shpirt, e kom DJ Jess, ja ku është atje. Edhe, të lutëm Loredana, skena është për ty, na performo pak këtë kërcimin tënë të famshëm, se du me mësu edhe onë edhe I shala më bojnë... Bojnë bashkë, bro. Bojnë, po edhe onë të një bojnë, mos kemë rakë. Hajde! Hajde! Hajde, ja ta kalin. Si përte. Falemnderit shumë Loredana për këtë atmosferë të bukur. Mësove edhe mua si si të kërcej edhe marasha. Mësove një qik marash? Ja, mësu ka pa. Hajde edhe pak të lutëm, bëj pak. Myti do miza. Ja, këto si I zonë pikë. Hej. Mësove, bre. Si ka mundësi, më ba, si ka mundësi. Lori, edhe Mario, a ti përshëndesin disa sponsorët tanë që I kemi si shpirt, si loqkë, për para se të kërkosh tre dëshira tua. Hajde. Hajde. Ujdea uj më I mirë në Ballkan dhe në Evropë. Ujdea pra të cilin e pinë, e konsumojnë, të gjithë shqiptarët, por edhe ndërkombëtarët, bazat amerikane në Evropë, në Afrikë, gjithanej. Faleminderit shumë, por ku e gjeni Ujdea? Mos harrojmë. Dashur bashkëdhëtarë që jetojnë në Zvicër, që jetoni në Zvicër, Ujdea në qofë si ju merë mali dhe ju merë mali, pa tjetër, se pasaj nuk ju kam më gjanë, shkoni në kopë e gjeni Ujdea, Uj, më I mirë. Faleminderit shumë, uj, ideja që jemi neve. Hej. Pumpa. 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 A njëf pumpen? A tjeni thotë shkon Kosovë, ku e mush benzinën? Ku e qëtë? Ku e qëtë? Të cili karburant të mush kjerin? Hibe. Të kush? Hibe. Hibe Petron, hej! Hibe Petron! Të hip petrol të gjithë pra I mushin makinat, mos gaboni me më ndryshu rrugën. Hip petrol, faleminderit shumë, I vetëmi që bashkëpunon me Shellin, në fakt ja vlen, Shell është cilësia ma e mirë, gjigant botëror. Faleminderit shumë, hip petrol që jemi neve. Faleminderit shumë, Dion Sfistola, rruga qarkore, Gjilan, enet të kuzhinës më të mira. Faleminderit shumë, kua Fratelina në Lucern. Faleminderit shumë, Mario Valti, donke filmal fër hyt. Donke nao. Para, Oslandere, Lufi. Oslandere, jam Oslandere, jam Shqiptar, Albaner. Jam Albaner, na jam Oslandere, hej. Adi, ujta, adi. Tanke filmat, Mario. Tanke, tanke, tanke. Jemi në sërë në sërë dushën në misionin tonë, në sërë fjeshtë dëshirë. Për qemi për kope bjo isë. Tanke filmat. Edhe ishala është presoj që këmë zbashku në Shqipëri, ta vizitosh Shqipërin. Unë të me këmë palë të samë në Fadanje. A, top, a, top. Falemderit shumë Loredana Zefi që ishe pjesë e jona sot, në show në Fol Shqip, edhe ti e ke shpinë tënë dhe sajrë të kesh dëshirë, mirë se vjenë. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Kush nga ka I natë? Bobë, mos e thuj më shumë. Hej! Ku do të rokasim këtë javë? Ku do të rokasim? Vedëm shikojni, ja.